presioni ndërkombëtar po aty sukses. Pas disa javësh të tensionuara në kufirin me Ukrainën, Rusia vendosi të tërheqë trupat nga atje. Është vetë ministri rus i mbrojtjes Sergej Shoigu që urdhëroi njësitë ushtarake të kthehen në bazat e tyre. Trupat kanë demonstruar aftësinë e tyre për të siguruar një mbrojtje të besueshme të vendit, kështu që vendosa të përfundoja aktivitetet e inspektimit në rrethet ushtarake jugore dhe perëndimore. Sipas tij, ato do të kthehen në bazë deri më datën 1 maj. Ende nuk është qertësuar nëse urdhri për lëvizje përfshin të gjitha forcat e armatosura pranë kufirit. Kremlini kishte dërguar më shumë se 100.000 ushtar në rajonet kufitare me Ukrainën dhe Krimene aneksuar prej saj në vitin 2014. Derisa ka pasur gjithashtu një numër në rritje të shkeljeve të një armëpushimi në rajon në javët e fundit, si dhe tensioneve në rritje midis dy vendeve.